Janë gogja, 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 gogja ma shpesh se më herë, të lpiona. Gjdo dy ovë, pa mund të ashtë skojt martëve që të kena uku bashkë, sot kojtë gjempionës, uh, kena mund të aku pak ma shpesh. Ba tjetër, me shumë knaci, si, Ulpiana, të regëm që po vion ku jemi Champions League po shfaqet në platformën Art Motion dhe në Klanë Kosova. Hajde po talo ty, kështë shumë tjetë. <laughs> po, e kemi fazën, pra gjerë, në e trejtë fazën së grupeve në Champions këtë javë që startën sonte në thotë transmitimet të tashme e dene kanë filluar dhe gjithë shka përshka në regullë. Uh, sot, para se të flasë për fazën e Championsit, uh, i kemi edhe të rindeshje të BKT Super Ligës, ku uh, du të takuon Prishtina Malisheva, Feronik Lidrita dhe Ulpiana Lapi, uh, ekipi Ulpianës, dhe më thonë se... <laughs> Këtot... Jo, Ulpianë. <laughs> jo, në... <laughs> të tri të ndeshe dhe të, të transmitohen nga ora 13, 10, pra në Art Sport 2 dhe 3, ndërsa ndeshe të qampionësit proa 2 ndeshe dhe të tjenë nga ora 18.25, në Art 2 është klub brujë Manchester City, dhe në Art 3 është Beshiktash Sporting, më pas si zakonisht nga ora 20.25 dhe të tjenë emisioni i veçant me Genta Canen, ku startën pra parandishjeve të orës 21, ku nga ora nisniapro andje shkresore natës së sotme do oh. të jetë Atletico Madrid dhe Liverpool që transmetohet në Arsport 1, në Arsport 2 do ta kemi Porto Milan, në Arsport 3 është Shakhtar Real Madrid, uh -huh. në Arsport 4 është Inter Sheriff në Arsport 5 është Parisi me Leipzigun dhe në Arsport 6 është Ajax Dortmund. Pra këto janë ndeshjet e natës së sotme që do të transmitua në kanalet sportive të Art Motion, dërsa ne po vazhdojmë përvaçdojme njëherë që me, <tër> me, me, me <tër> përgjullë <tër> sa ma shpejt për normalisht e dine edhe shikusit që uh, kemi këgja program të posë në kanalet sportive të Art Motion, edhe ne do sëtë do dy ndishje të uh, bëkët <tër> të Super Ligës, pra nga ora 13 uh, do të startojnë duka e gjinë Balkani në Art Sport 1 dhe Gjiljani Drenica në Art Sport 2 uh, e gjithashtu do të kemi edhe një ndishje të uh, Viva Fresh Ligës e Par nga ora 30, 13 që transmituot në Arts 3 dhe është një ndeshja në nërmjet flamurtuarit dhe vushtris. Nga ora 14 kemi një ndeshje të UEFA Youth League, ku takuan Manchester United dhe Atalanta dhe transmituot në Arts 4, kurse nga ora pra... 18.25 apo 6.45 është fillojnë ndeshjet e qampionsit, është ndeshja Barcelona, Barcelona Dinamo Kiev në Arsport 2, në pas në Arsport 3 është ndeshja Salzburg-Wolzburg, kurse nga ora 20.25, pra e emisioni, do të jetë, do të transmitohet në Artsport 1 dhe Klan Kosova, si zakon e shpra të mërkureve, e të mërkureve kemi edhe ndishjen kryesore, përpës pra në kanale sportive të ArtMotion, edhe në Klan Kosovë, është kjo ndishja ndërmjet Manchester United dhe Atalanta. Nga ora 21, gjithashtu do të jetë edhe ndishje tjera, në Arsport 2 është Benfica, Bayern Munich, në Arsport 3 është Chelsea Malmo, në Arsport 4 është Zenit Juventus në arsë të është Lil Sevilla dhe në ars për 6 është Young Boys Villaral. Që me njësë me rrej pjak, që atë shumë <gjubi> artë sporta a ka dhe që atë shumë ka dhe sport, artë sport, artë sport, gjithë art, të pra artë mu normal, tashë më po e potencojnë vazhdimisht është kujdesur të tja siel, abonuzvet vetë, gjithë atë ruzvet e qempionsit në kanalet sportive të artë mu dhe jo vetëm ndeshët e championsit i ceka dhe ndeshët e bëkët e Super e gjithashtu tajtën dhëtë jenë edhe ndishje tjera të Europa Ligës edhe Konferens Ligës, mështë jemë asë bëzë të të regoj edhe këtu. Pro atajtë nga 18.25 është ndishë Lazio Marseille në Arsport 1 dhe Fenerbahçe Antwerp në Arsport 2, pro këto dy ndishë nga ora 18.25 e nga ora 21 është Napoli, Napoli Legja në Arsport 1, në Arsport 2 është Sparta Lyon dhe në Arsport 3 dhëtë vjenë ndishëa e Conference Ligës që është Bazel Omonia dhe transmitohet në Arsport 3. Pra atajtë shumë futbol përpës futbolit do tjenë normalisht edhe ndeshët e basketbolit, me gjitha të pelon me futbol <laughs> për më tipër dhe adhërusi e basketbolit, normalisht në faqet zyrtare të ArtMotion, gjithë abonantët tonë, gjithë adhërusit e sportit, mundën me i përsijel të gjitha ku mune me gjithë pra në cilat kanale. Pikë, kënejo, loja. Pikë e madhe e shtypit, kënejo, loja, qa për Ljupnjani. <laughs> Edhe të përse dhe dishka për fund, para se ta mbyllëm intervjusën. Ljupjana, për qëlin e kepë bën tifo të uh, Unë hekum të sekjëm, tifoze e Barcelonës, kështët, po prej se më ka shku me si diska... Edhe të se këta tjerë, ta Edhe, edhe unë, qështë like -e, në like -e, në <gjohet> e kom pas like faqën e Barcelonës, e kom po like faqën e Parisët. E kom të Barcelonën, po jo. Prej se, do me thonë, një më thonjë, fokusu një që më përqenë basketbol, ta shmo po. e gjithë që unë e pjesë e basketbolit. Jo, veç pak... prezentem, më lëpjana është edhe basketbolista, e din, po. po besojnë. E kështë që po. nuk është ës Parisi edhe Barcelona jam mes këne dy ekipeve. <laughs> Falim ndirit shumë më në pjona u knoha qa shumë, edhe shivëm jo avën tjetër. Falim ndirit shumë të. Ardian, Ardian, linjen po e kaloj direkt e këte, e di që kime nga të regu shumë, e, se qëfar ka s